Agron Llakaj, si kur më parë, bën deklaratën e fort. Ardit Gjebrea ka qënë arsye pse ai është larguar nga emisioni Portokalli nga televizioni Top Channel. Besoj të gjithë e mbani mend kur Agron Llakaj ka qënë moderator dhe aktor në emisionin e humorit Portokalli. Pa dyshim që të gjitha skeqet e ti mbahen mend edhe sot e kse dite pasi Agron Llakaj është një aktor i merituar. Por, do të thoni ju si cila ka qënë arsyeja sepse Goni është larguar nga Portokallia. Arsyen do t'ju atë rëgojmë ne. A i është shprehur si gjatë kohës që ka qënë në këtë emision, ka marrë një ftesë nga miku i tij Ardit Gjebrea për të marrë pjesë në tek kënga magjike. Ndërkohë, ai ka lajmëruar Altin Bashën i cili ka qënë regjizor në atë periudhë në Portokalli dhe drejtorin e programacionit. Ndërkohë që të nesërmen kur është rikthyer për në punë, sheh që tek skaleta e tij nuk kishte asnjë nga rolet që Goni ka në spektakël. Nga ty ka kuptuar që ai ka marrë një pezullim nga puna dhe sigurisht askush nuk ka dashur që ai të shkonte në televizionin Klan. Nëse Agron Llakaj nuk do të kishte shkuar tek miku i tij Ardit Gjebrea, mund të themi se ai mund të ishte ende pjesë e Portokalli, por kjo gjë e penalizoi atë. Derisa ai mori vendimin për t'u larguar nga Top Channel.